Përshëndetje për të gjithë lexueset. Po filloj të shkruaj për historinë time që po më mundon tash e disa muaj. Unë jetoj në Kosovë kurse burrem jashtë vende. Jemi larg njëri tjetrit që disa vite. Është shumë e vështirë të jesh larg se shkatrohesh për brenda dhe çdo gjë të bën të dyshosh me një fjalë të futet mendja e keqe e të humbet edhe besimi. Po futem në temë e cila po më mundon dhe po ju tregoj. Burrem që një kohë është antarësu dikon nuk po e cek se në qëfar shoqata është, kors. Por së gjithë janë shqiptar e komunikojnë për mes grupit që e kanë, endo një herë rol edhe takohen mes vete. Shumica janë meshkuj dhe disa femra. E po komunikojnë për mes grupit e po i tregojnë batuta, po njëra po më pengën, edhe pse është me vjetër sa i në mosh, por prap se prap ajo është e ndarë nga burre. Po më pengon mua se më është fiksuar shumë në koka jo. E pyes burin nga njëherë qëfar bisedoni dhe i më të regon dhe më tha që i pëlqyen batutat e mija e më tha kështu e më tha ashtu duke mos i kushtuar shumë rëndësi fjallive që i tha. E mua kjo gjë po më pengon dhe i kam thëm burit tim e a i tha që s'ka marsyje se pse të mboj të shka të keqe. Dhe a i është me vjetër se on dhe nuk e përdyaj vetën maskën tjetër. Për mua po nuk po më iqet mendja dhe më ka hyrë në kokë, edhe pse i besoj burrit për nga largësia e bën të vetën, dhe më ka hyrë dyshimi nuk jam as pak e qetë. Tërkuan me ndaj, po nervozohem dhe nuk e di se çfarë të me ndaj. Nga njëherë them mos po dyshoj kot dhe është ngarkuar koka ime kot. Kur mbojnë takime së bashku, i postojnë fotografi të rrjetet sociale, e mua më pengojnë, s'po munde me i pa e po nervozohem. Nuk po mëj me kuptu as burrin tem e as atë grun se s'po du me gjiku që është e ndome prej burrit. Se jam me dhimshme edhe më vjen keq për të, për s'duam as me gjiku as as kush s'ka qef që të ndohet. Nuk mundet më provu se cili, për në krej detin e kësaj e kam të burri jam. Pse postojnë fëtë, bilaje që është femër duhet me pas kujdes. Nëse u ndo për vete me mendu që burrem e ka grun, e mundet me keq kuptu. Duhet me dit ku fini kur është vallë. Mos me komuniku shumë e me mojt një distan. Se është burri martum e kjo pëndik më kën edhe në mardhënjën ton. Nga një herë më shkon mendja ti thëras e ti them të ndërpret komunikimin me burrin tem. As të mos poston fotografi me të, por po them mos pëngute me pëgaboj e më vjen kesh se nuk jam një femër e poshtër. Duhet me dit që kjo është nuk është veçar dhe është i martuar, e duhet me prenu pak vetën me dit mos me e të pru. Se i ka do vjetë e logikon punën, sigur të komunikoja me burtësoj, është femër drejt që e hongët. Me mushe pjekne e du të mi logiku këtu sene. Rok jo gru e unë po grinde me burrin tem, e po bom gjeloze për ftyrë të soj. Nuk po mund të durohem edhe pse burrin tem e dua shumë. Dhe nuk dua ta humbas, nga njerë friksohem se mos dita ditës po e humbas edhe atë. Një këshill për të gjitha femrat dhe meshkojt, ku dhe që të jeni në punë apo ku dhe qofshi, bëni kujdes në raportin mes burrave dhe grave të martume, se ndikoni direkt në raportin e tyre dhe vjen drejt në ndarja dhe duhet me dit një kufe me që i dorën zemër se cili. Vendosa të ndoj historim time këtu me ju dhe t'ju shprehem se po zjem në vete dhe do të marrë vendimin tuaj se qëfar duhet të këshit bërë nëse do të ishit në rastin te. Nëse me ndoni se duhet t'i shruaj asa i gruaje që të me ndoj, ti tregoj se është i martuar dhe ta di pak se duhet të ndalet, bëj një video në like.